Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit Gabriel Escobar për çështjet e Ballkanit Perëndimor dhe për zyrën e shtypit sa i përket diplomacisë publike ndodhet në Tiranë dhe ju do të ndiqni një intervistë të rëndësishme ekskluzive për Top Story dhe Top Channel. Gabriel Escobar është një personalitet i diplomacisë së huaj amerikane dhe detyrat e rëndësishme të leadershipit të tij që ka mbajtur si një drejtues në Departamentin Amerikan të Shtetit përfshin vende të rëndësisë së veçantë, Bolivi, Pakistan, Irak, pasi ka lënë misionin në Serbi dhe si njohur si miri i çështjeve të Ballkanit Perëndimor, ai tashmë është në një drejtim edhe më të rëndësishëm sa i përket referencës së politikave në rajonin tonë. Është një personalitet i lartë i cili për kuriozitetin e publikut dhe për personalitetin dhe formimin e tij, mjafton të përmendim faktin që ai flet 7 gjuhë huaja. Në zgjedhjet e majit 2014, mesazhet e para publike i ka dhënë të qarta sa i përket listës kandidatëve, por nuk do të jetë vetëm kaq referenca e kësaj interviste. Bëhet fjalë për atë që është politika e ardhmja dhe referenca për marrëdhëniet midis Shqipërisë, Kosovës, Serbisë dhe politikës brendshme. Ndiqeni në Top Story.